Futen gjitha, kuptose. Njerëzit shohin Instagram, për shembull, po s'ndi foto, u del aty thjesht shohin, hapin profilin, bëjnë follow, ose shohin më. Ti shohin se dalin fotot që unë kam publik, çel follow. Do fond se tu janë. Se s'ke hedh në foto të Itali, pastaj do pse ça foto. Se i kam bë po kam këtu. Ti le plagu bravo. Kam për tu mi ndjer. Oj, nona e. Më shorë. Mamë, mësë më vitatë më rëmë. Më parukë në muë. E, do bëne i këllë për Instagram, më të parukë. Kam dhe një parukë të kuqe. Do postoj foto më atë. Më bjamë. Ha? Ha? Bunë të nëzërë. Po ju më thatë futëm lejë të njësë. Futëm lejë, që e këpërë. Pra ndaj që nga zbukuru Italia. Apa. Më rëmësë. A të që më kujtoj, më kujtoj të bërëm. Më kujtoj të bërëm. Ha ha ha. Ua, e bërë e shmarë u kënë të dhe këshin shkufit. No. Apa. Që i kje të qunë? Kunetër të dy. Si kunetër? Kunetër pra. Burë motre. Burë motre. Hello. Sa frem të mëjtë? Mëngojnë atë të kapit të Shqipëris. Piazza Roma. Via... Që zi janë? Piazza Roma. Je bakone... Në e nga tjetër në selë të dhejtë për ishtë. Piazza Roma? Tu? Piazza Roma, që e dhejtë në të. Pa të këtu? Quanto tempo è che ti segue? Ora. Oggi è 15K. Non ci credo. Sì. E lo guardi il 33. È facile. Eh? È solo facile. Ma cosa c'è di divertente fare queste cose? Ah? Cosa c'è di divertente fare queste cose? Tanto divertente. E io su Instagram guardo su quanto calcio. Questo da in base se non vuoi foto. Ja. Rosso, vaga. Ma quanto lo paghi? Ogni foto. Ogni foto 10 centesimi. No, no. O 20 centesimi. No, no. Quanto lei paga lì una foto? Ah, ma lei prende per me per 20 centesimi. Sot njëri mirë se paske dalë më mirë ditor. Për shembull, 2016 me 100 metra. Amartosh Suedi, jo vetëm tani se ka fillu me për që bërë është ma afrë. Ma afrë që qëtë, ma afrë Tiranë. Uj, që si njërë është. Dhe të lëmë në shqipë të Tiranë, Tiranë. Ose, në shqipë Tiranë, your leg. Për të poshtë? E più bello della golf questa. La golf? No, è una certa sposta. Mercedes 2010 Flak Ha? Flak, fix për më Shofo mirë, më mirë se unë arbojt një më Ti, daj, që Qe e la potente tu? 400 pa valli Po t'jo no? Qe e la potente? Io? No E la potente della bici? Anche Che fai mirë? Anche la potente si vedo Oh! Wow. Che cazzo tu piani? Come
Të zë ndjekin, ka që pak dhe të ndjek më shumë. A, pëse du të më ndjek më shumë? Që zë bënë, një për pak. Ure, pëse ma bërë Snapchat? Një... Snapchat, pëse ma ma bërë. Si të shë bërë? Nuk e hapë dhe. Sa hapë tijet? A, identik më është bërë dhe më du të me i bë update. Ku du të si gjeti? I'm sorry. Se fshida harra. Quando vedi il mio centesimo. Ma perché tu dai, non stai facendo niente, non stai parlando. Sta stella è forse la vita. Sardiste, forse come roba. Perché è un film. Bene, giù. Fattello, dove è? Cos'è il suo flop? Sta ishin gjata, i leje, kështu se rrinë vetë, duke që i kam bërë që. Si vetë, së më rrinë që i do. Në të verë, a që i shkrive. A ki fanë? A ki fanë? Ki fanë në të kështë e zi? A la fanë? A që mirë sa jeti kanë frikë dhe me të ndjekë. Ma guarda. Hai visto? Hai visto cosa hai detto? Hai visto cosa hai detto? Stavo scherzando, mi sa. Ho scelto forza.